Kampanja Sofra e Ramazanit për vitin 2022 e filluar nga data 21 mars 2022 deri në 10 prill 2022. Bamirës të nderuar nga vendet dhe nga diaspora, biznese tona të nderuar. Edhe këtë vit, Shoqata Humanitare Bereqeti Dega në Prizren fillon kampanjen për grumbullimin e mjeteve materiale, pakove ushqimore për ndim familjeve në nevoj gjatë ditve dhe netve të muajt bekuar të Ramazanit, që sofrat e tyre në iftar dhe në sëfyr dhe të begatuan me pako ushqimore. Kontriboni sepse do të ndimoni familjen në nevoj. Kontributin tuaj në vlerë prej 30 euro të pakos mund të jepni në këshillën e bashkisë sonë në Prizren, në Shoqatën Humanitare Bereqeti në Prizren, për mes imamit apo muezinit të cilës do lagje apo fshati ku ju gravitoni. Një pako në vlerë prej 30 euro shpërbon miell, sheqer, vaj dhe gjëra tjera të cilat janë më së të nevojshme për kuzhinën tonë. Shpresojmë që ndihma dhe kontributi juaj do të azbus gjendjen familje në nevojë, duke pas parasysh pra këto vitet pandemisë, po ashtu edhe këto kohë krizash me të cilat po përballohemi. Besim e shpresë që kontributi juaj do të jetë lehtësi e madhe për familjet në nevojë.